Përshëndetje mish erdhët në emisionin It's My Life. Është emisioni i radhës me superanalistat më të mirë të në botë. Këtu sonte me ne janë gjithë së bashku, të cilë do të bëjnë analiza për mesafirin e radhës dhe do të jetë analisti krejt analistave Samedi që do të bën analizën e analizave të analistave që i bëjnë analizë banorit. Të It's My Home, finalistit. E finalisti i radhës është lidhemi me shtëpinë e It's My Home. Banor, po më ndëgjoni? E ftojmë Kenin në studio. Ken, mirë se vjen. Atëherë e ftojmë në studio Kenet Haloqi. Faleminderit. Dam çapon. Valon si e dini. Çe ka bukur këto karike këtu. Bukër, a? Pa, pa, ka rike veçantë kjo. Ke fjetë, a? Pa, pa, gjithë ditën, valla, u kënojsh ato fjetë gjumë. Për me fjetë jetë? A ma kështu i pushu? Na kap në herë demoralizimi, më valon që ato përmë, do fjetë në herë gjumë. Do të qojnë. A ma kështu po do kësh i pushu, po do kësh bukër? Po, kishim atë sfidën me topin që në dhe ti, kena një gjithë natën me glevizë. Po do kësh bukër? Parim dhe jetë shumë. Po bëj hajgore. Ska gjobë. Sfidën me topin e përshet? Po e prishe e klevisin nga nervat e sipra, kapje fluturoja ne. Qa me bota që? Do më thonë klevisi djali dopt. Se i dopt në? Vetë vetë është. A vetë vetë? Vetë është i ka të mija të qia të veta. Po na herë të shikur thumë durimi, prishim dhe sfida të valen, që të bëm? Ty ja thumë durimi? Po e diku ishte gabimi, që tina edhe i 100% budget dhe ne duhet a mashim, se po mos na e kishe dhonë budgetin, ti ajde dhe më mund të kishim prisht, se në kuris ton do ishte, po. Duke qenë se nash probleme me 100% budget, duhet ta kishim majtë pakten, po... Ani, s'ka probleme. Qa me bo shkoj të shi? Shkoj, po zvija dhe budgeti. Unë pse kom do 100% i ha fjallë të mija. Po, e di me, ka ja, omër dhe tjetër. Ka në dhe tjetër për përdasëm, na e mështole bukur. Bukur, a, bukur shumë. Ta bëj unë pytje në para, me që po e marrë leje në para. Për? Për punën e budgetit e kisha edhe unë. Po? Atëre, ju duket gjë normale ju kur ja u jep valoni buxhetin 100% dhe ti prishni lojrat? E disha që do të bëshe këtë pyetje e Klea, prandaj e para priva përgjigjen duke thënë që s'kemi bërë mirë, duke qenë se valoni na dha 100% buxhet. Edhe nga gjakëzitësia e sipër lëvizje e fluturoi topin nga pagjumësia, e ke parasysh edhe i çik na ka bezdis Xhesi me Fatmirin, ndërkohë që ishin të fjetë gjumë të bozhun. Po që çfarë bëjmë tash gjëra që ndodhin janë? Nuk e nëtë ju që bëni zhurmë, nuk bën gjesit për fatë mirë. O, përshëndetje Albioskë, përshëndetje dhe ty. Qo thosht e Prishtina, ne dolin e gjirë? Shumë bukur, po, mirë, e piva një latte macchiato. O, të bëftë mirë ty. Edhe ty. Gjake dhe jam ishala. Ishala smerë asi gjamë, po djetë shme gjishtë. Kaqë, rëndësi kaqë, e, rëndësi kaqë për më analizëm. E kon nga gjelozia që e sosh mrena këto. Ska pajo. Hajtë të djoli vogët, pupi pupi. Po, urna, po filloj me Samedin. Përshëndetje Samed. Po, djallosh, mëso regullat janë, nëse jemi duke fol dy vetë, ti poshën. Kërkaj falë. Kërë jeni tu fol dy vetë, ne poshojëm. Kisha pas qërë përmend që të emision, që të emision veç Albiosi me full, veç me këshu shka ka me full, mu të shfrym. Me thonë drejten, e vëdhe.
Ja, ja, me najt veç me ngu. E përde, veç ka përthat. A na duhet me ngu ketë Albios. Shprej, ja, ja, veç në qëfrynjët. Në si përthat. Gjithë dhe japin mendimet e vetë. Sa i përët me ta thunë ty super analist, që je shumë i dobët në këtë lloj gjëje. Mas por ju nuk e dini që ky nuk është superanalist, superanalista i ju, ky është analist analistave, po. Faleminderit, je shumë i dobët. Klea, faleminderit shumë. Mund të dëgjoj shpjetje zotërisë që ka ardhur këtu dhe jo të na na bësh pyetje neve. Vetëm më fort jetë të mbo me çton. Po pikërisht pra nuk duhet na bësh pyetje neve, po duhet i bësh pyetje të tuaj. Po çe, kesh të vazhdu, po. Po vazhdo, se ti je fillon me pyetje çaja. Faleminderit Klea. Preferuajt Kleas. Ju të mos ja hup kohën, se Klea qmenë në shkret mja hup minutat e kenit. Au, ku, ku. Na qmenë. A mo veç pak, turej për final. Turej për finalen. Turej për finalen. Shumë faleminderit. Dhe herë po turej, dy herë po turej për finalen. Suksese. Veç një pyetje dishta më të abonë, se në sezon dytë je kone veti dyti me Albionën, tash je vetë që ke luftu. Që shpenin sezonën e dytë me sezonën e tretë tash? A ma mirë atëherë apo tash? Diferenca për mu, ndërmjet sezoni 2 dhe 3, është për mu gjithmonë sezoni 2 dhe 3 unik dhe special, se kam përjetu emocione shumë bukra, që s'doj arroj kur. Ndërsa sezoni 3 për mu ka qenë diçka ndryshe, sepse m'ka ndihmu shumë për të rikuperu dhe për të përmirësu ca gabime në vetë vetën time. Sezoni 2 mund të penalizu në disa gjona për shkak se kur je veti 2, duhet t'i përkushtohesh edhe personi që ta donë zemra dhe në ca raste të penalizon në loj, sepse të rëshkasin shumë detaje, duke qenë i përfshirë të personit tjetër. Ndërsa si vjetë që kam qenë i vetëm, kam qenë 100% vetë vetja, e si në të dytin, por nuk është se kam pas mëndin që o bobo, mos personi zemrës time, mos është i mërzitur, ku është, mos i nevojitet diçka, e ke pasi që kam pas mëndin edhe ke loja, po drejt dikum ka mejtë mejtën dhe jashtë. A mo pytje ke cëllët, ma mirë ajo sezonet dytë që e kon vetit dyti, apo tash i vetë? Dë më thonë, po të veta ma mirë për po, a ma mirë për para, për mas. Po, në aspekt si banor që je. Pa ne ta specifikova ta më si dyshin, si treshin, se është më mirë kur je vetëm përsa i përket lojës. Se je më i fokusum ke loja, sepse kur je vetit dytë, tash. Të rëshket loja dhe shumë. Ma mirë vetëm se thirre edhe në lutë e produksionin Lemani Albionën do ditë këtu. Po valet... Se srishe vetëm, a ta prishilojnë Albiona qërë 2-3 ditë? Se ma prishilojnë? Ti e tha me gojtome, a se ma në mamë? Në gjatë ashi, nuk është aty problemi farë, nuk ma ka prishilojnë as pak aty, të ashi ne kur bojnë ata flasim dhe nëjë Buda Laliqe, si që folla për adhurimin që i kërkova fali dhe i kërkoj për sëri, e ke prasysh. Po, thjeshtë, ja thash në aspektin që se s'desha që ti jepshim zori dhe lloj debati që mund të kishim diskutu jashtë, a kuptate për këtë gjë e thash, po gjithse si unë e di që ne duhena shumë dhe kur zieni i shpalosim ato menime tona, sërse vrasim shumë menin, jo kamerat, jo s'kamerat, pa jo gjë ka lojt ashi. Veç edhe dishka edhe kryta. Veç edhe kryta. Veç edhe dishka. Në sezon 2 je doli 4, nëse zga pa japu? I 5. I 5 kam shku, i 6 kam dalë. A menon këso here me ngrit, bile në shtafitusi, po bile me dol me një vend më lart në çit sezon. Nuk e di atë kanë dorë publiku, për mua po të pa kimi job zor që me dol më mirë se në sezonën e dytë, se ata që hin për çdo të hin për më mirë. Të kuptoj, po gjokun. Ne omon me bon publikën pe vetit, po a menon ti që kimi shku më lart këso here? Dëshira ime është. Duke parë dhe në aspektin e lojës dhe sa gjërave me ndryshe dëshira ndryshe me mujtë, dhe sa shpët amon? Mundësia. Besë se më lartë kom për shku, po dëshira ime është shkoj më lartë, pasaj se si do shkoj nuk e di se këtu gjonat nuk parashikohen do të. Kika? Atëre, kemë rinë në finalja. Parënderit. A mendojnë se efekti Albion ka qenë ai që të kam bështetë nga votat nga jashtë? Po, mendojnë që më kam bështetë. E falenderoj shumë. Po, besë që po, kam bështetë gërgja shumë. Kam krenar për të dhe si është kaqë. Uj, ka i pota dy pytje valo. Po, veqër tani, he, kluta. Vajzda, më falë. Kenë qabone, që? Qabone, danë, këzohen. Më tis pas nga po, pas ka morë mali me të po mërë shumë. Valaj dhe mu, valaj, e njeri shumë pozitive, më bëhet qjeve që e këtu. Vesh di qka më që e kritiku, kështë e thonë Dani, po servilohet e sa në vene. Për qelen. Ta shi, përsa i për këta sa që kam thonu për ty me qelen, kam thonë, mendoj që Dani, Kresha,
edhe kush ishte tjetër, jo adhurimin e kom cek, që adhurimi ka nitë një atësat ditë me qelen dhe mund të keti fa raporti, po përsa për keti u dyke... O te, on shte emisionerit a i Musafirit. Pa mund cive. A i diregullat emisionit, dhe sa në të folë dy vetë ti pushon. Kur pushon pa. Ata është valen me lanë veç... Për sa i përket ju dyve kam thonë që jeni të mbështet Klevis Qelën bas të rrethit që ka dhe jo për shkak të lojës që i ka bë, mendimi im, se këtë gjë e ke cek edhe ku kam qenë unë analist këtu në Ismail Life që ke thonë unë do mbështes Klevis Qelës se për shkak se kam shoqëni të bashkët dhe kam rrethin e tij. Po, atëherë i bjan çës jam servilos. Thash, je duke mbështet për shkak të rrethit dhe ato fjalë që po thosh shumë shumë i fort për ta fituar mendoj që po bazohesh deri në thonjza apo servilos është rrethi vet o vëlla, jo Klevis Qelës po rrethi. Ky ishte menimi im. Mbështesësh dikë dhe të suportosh dikë është servilizëm ndaj atij personit. Jo, jo, jo. Apo servilos është në këtë rast? Keni? Jo, jo. Ai avokati Kenet? Jo, si jam avokati, thjesht po bëja pyetjen. Se sa është folin tjerë ti duhesh për Kenin, të lutem. Po pikërisht nuk është servilizëm, pra unë po e kundërshtoj Kenin në këtë rast. Po s'po mbështes. Albiona tha për Klevisin është shumë shumë lojtar. Se ki kry. Po unë thell e di që perceptimin e Albionës nuk e konsideron shumë shumë lojtar të fortë Klevis Çelën, sepse di se kë përfituron ajo një lojtar të fortë këtë lojë. Një që i bë punë të shtëpisë, një që s'ofendon, edhe un kam ofenduar, po një që s'ofendon, bën punë të shtëpisë. Kush më i kujdesshëm? E ke parasysh, pra Albiona flas, çfarë do të thotë mendime këta dhe nuk u pajtova. Dani se ka kryer ndër. Për shembull tim nia. Po. Edhe kush jam, edhe a servilos na jo. Besoj edhe në të paktën se kenajt me mua. Unë vetë deshta me duru ti fat në këtë finale, se unë s'kam gjokën dhe të e, unë prap kam si shok, edhe të mbaj si shok, se i djali mirë, po unë s'ta kësha thona se në kur njetë. Kështu që, fjala jote, ta shion ato klipët që prejnë vlo edhe mbesin shumë keqë. Nga. A dhe më thunë ti i dhnu edhe e prejkë? Jo, jo më prejkë normal se nuk e pres për një njëri që e respektoj, apo kuptoj? Jo. Po pa morë, jo, jo, une ja pranoj nëse thot që këm ka burë. Ok, jam e po ta bëjën ty pyte, pse e konsideroti Qelën shumë letar të fort? E kum konsideru që është ditën e parë. Apo në basë bështetit që ka ja? Unë e kum konsideru që është ditën e parë. E kërë dru, me e kërë fërë. Ja, asë njerë se të ndru. Po, po nuk është që këtonë në basë lojës, po në basë shushnisë. Unë e për vete. Unë e për vete. Po, për vete në gjithdo lojë mënyre e kum bështet. Ku bazuar shumë i tha njerëzve pse fiton Klevisi? Klevisi tha më dhe më herë që është lejtori fort edhe mendoj që fiton. Po e ko është të vërtet që e ko rrethën e fort, i ko njerës që sigur që në bos vota 1 milion për qënë e fiton Klevis Qile. Nuk e di, ta shë është menimi jo, pa ma. Na nuk i na shumë kesh për keqa për një juve. Sahar ka do... Shoki jo jala. Oti me mu për mirë. Sahar po folën e këmë bërëjmë, pëse? Me mu për mirë, me mu paljavë për mirë. Jësëm do folën e ty mirë. Me mu paljavë për mirë. I një bo si dy kënu më sa të vishë qëllë. Unë e Klevis Qelja nuk e shoh fitus për vetë në arsye. Sahar ka dojtë do minus të misena. Se, o ti, o ti njëri, sahar po folin në ti pëndërin. Po më shumë palidhja ti për ti, ti ku të kemë ekspertë për palidhja. Se, sahar po folin pëndërin. Po i më shumë palidhja i ka nena. Se, sahar po folin pëndërin. Se, për palidhja. Ti kënus më s'fol. Pa i me TikTok era nena, më shumë gjallë me. Kotë si analist. Ok, si e për analist. E kore anin e kuptum. Jo, jo, deshta me pitkin. Jemi të ndorë në dy tavorë, njerës. Jemi të ndorë. Ka njerës për Klevis Qelën, ka njerës për Fatmirin. Por ne këtu jemi për... Falemderit. Që shenë e një mirë. Kenin. Kenin shpresoj që e mirë mas pari i urime finalën. Deshta mu të bo një pytje, andi është në loj, ma e fuqeshëm pa Albionën, në sezonën e tretë, krasi me sezonën e dytë. Më s'po thot që në sezonën e dytë, dhe më thonë afirmitetin që e ke pas me Albionën, kanë diku të këti. Apo ndi është ma i fuqishëm pa Albionën në sezonën e tretë? Shumë, Valon, shumë do pyte pa lidhe po bonë. Unë këpa të fyja këtë pyte ma bonë dhe sa me. Se bonë këtë pyte? E bonë a onë këtë pyte. Sa metë, veç pak, këtë pyte nuk bonë. Normal që sezonën i dytë është ma i mirë për Kenin. Se e ka pos një njëri që janë dhejtë në vete, e ka mbo një emision bashkë, janë kënosht në emision, që shë mundë të pokon emisioni tretë, ma i mirë se i dyke. Okej. A më këtë thatë që kje sezon më mirë? A ka mësi për gjithën më marë, janë të dvetë që dy herë. Po së vendojnë e punë Po janë të dvetë që dy herë, ma mirë për para për mas. Po i pari. Po e për arte me dhe jërë, për mu si kanë, si It's My Home 2 dhe 10 It's My Home atjerë nuk ka për të pasë. Që? A për të të analizu? Por, në aspekt loje, me në fut vetëm lojes, me i heqë emocionet në një anë. Treshe. Kur je vetëm, je më i fort lojë. Pse?
Sepse kur është për shembull kur ka qenë Albiona mërzit, si për mua, si për Albionën, unë për shembull e kam pa më të rëndësishme më janë shku Albionës për mas, më u përkujdes për të më pyet. Edhe si kia rrugë vetën. Edhe harron lojën. Kupton? Hikin shumë detaje dhe shumë tematika në shtëpi, tikin kot. Pa i pa, edhe aty në atë lloj loje i gjë më çfutut të dëmton shumë lojë. Ishte Shakespeare i xhall, nuk kishte lumëri vjeta, do kemi mirë Albiona këtë sezon. Ulë më mirë pa kokus, çe do bëj. Ulë mirë, ulë mirë. Ulë më mirë apo. Por na, përshëndetje. Mirë se ke ardhur. Dakor. Çfarë tani? Sot janë funsa. Lutem. Albion, sa dalë. Përshëndetje. Ke anë në kinën e kom kuptuar se mbrana kur je valën është shumë buta më e ngushtë, i ke shkuptën sanët, edhe për çata që kena pas ke shkuptën me të, u sharua e pjesë. Për dallim pe tjerëve që folin minuti, këtu ne po folim shumë shumë rill, edhe mendoj se vetëm një gabim që kokeni ndoshta edhe vetëm mund të më thonë që nëse i shipi fillimit ndoshta ish konsideru lojtor shumë më fort, edhe ish ballafaçu edhe me tjerë. Po, edhe kështu të shën të pesëshësh. Po çdo më thonë se ky ka qenë prej fillimit sezonin e kaluar. Ja, për Kenin po them që u hi von. A ki pyetje për Kenin? Po, a mendon se nëse ishte i më herët, ishte kom më fort në lojë? Po, absolutisht. Për shembull, i kisha pas fonca sa ata dy, a vetën. Po të kisha ju që në fillim do kisha qenë top 2 është sigurt. Po çto po të thotë? Eksperjenca vlen. Ai takoj noti, mos ai takoj noti, i vjen rrota aty. Ta unë për colla, çu çaj. Po, po, për colla, po mendime me familje, se si ai zoti vet. Nuk ai zoti vet. Ja kanë ishte 7 vëllezre kuzhinierë të punuese. E kryta vallë. E kryte, okay. Ë Klea? Kenë nën. Po. A mendon se loja që ti ke bërë deri në këtë moment ka qenë e duara dhe si e ndikuar jashtë me këtë lojë? Jo, loja që kam zgjedhur unë s'është e duara, zgjodha një lojë për të bërë faktor dhe për të qenë ndryshe nga tjerët, se kur u futa në atë shtëpi, gjeta një fatmir që ishte burri po lunte si burri më i besës dhe burri më i ndërgjeshëm aty që mbrojtë femrat, gjeta një lol që ishte si tezja e gjithë shtëpisë, gjeta një vlorë që ishte më pozitivja e gjithë në ratë që na ushitën si më të mirët, mirë kola që ishte mbrojtë si më i mirë dhe dosdo për të futur në rrjetat lojës mu deshte më bë faktor për keq, që ti isha në rrjet lojës. Por e di që loja që kam bërë fillimisht më ka penalizuar për keq. Tentova një lojë, një strategji e cila vjet u ka shpërblyer si fitore. Por erdhi një fazë e lojës ku kuptova që loja s'është gjithçka, e ke parasysh edhe ka gjona më të rëndësishme përveç lojës. Do të dash në imitu lojën e mërgimit. Lojë si që ka bo mërgime, kanë bote shumë veta lojën me femra, jam detiru për halëve që kom jashkëm, okay. Duhet a i qvim, du me fitu, okay. Por ga janë them, më mirë, pse? Leni ato halë, se si dihet ka të qërnjita. Po, dhe që ta kërgjë, po, sa men. Pse lojën e mërgimit, veç që është fitu, sa po qka? Po dhe? Sepse atë preferovi publiku vjetë, sa men. Mm-hmm. Po nëse e lunë lojën e mërgimit edhe apet së fitën, asë një vend, qka ndodhë? Nuk më intereso, thash dhe i e kjo isma jonë tresh më ka bo me reflektu shumë për vetën time dhe për këtë gjë jam falenderus produksionit që më kanë fut për dyti, sepse kam rikuperu dhe kam ndryshu shumë gabime në vetën time, ka qënë dhe i falë lufte me vetën time, për këtë gjë jam krenar dhe i diku, dhe i vetën që, shumë mirë. Garantaj që shkum gabu, onë në sezon por të s'ke gabu, as te as kërkosh. Rëndësi ka të mësosh, sa me për gabime shumë dhe, asaj gabimi. Më mirë vonë se kur. Kemi ka gabu diçka. E të lutem. Okej. Po, Albion? Masi që përdo, as vjen tur për shemëll mirësjeljen e Lolës që kanë nejtur afort, kanë këshilu edhe si a këtheve, as të vjen tur pak? O vla, unë gjokëtu, unë jam Loja ti kur vjet puna me shumbull, gjokëtu në gjokë. Kur vjet puna për me ngull? Ke lën pa buk edhe pas taj, a dollën buk, pse gënjeni, mos u shtir pra no që ke lujt një loj shumë të fliqër edhe të shumëtuar. Amarove. Që që jem, nuk jem, jem mos mirë njës, d'akord? Amarove. Ju lutem, amarove për të vjetë. Kur vje puna për të lojë... Jo, se kemi marrë për... A marrove? Jo, ta këthejnë replikën. A jo, marro. Që mos më ndërpesh, se të ta këthejnë ta marrë. Ani, ta këthejnë replikën dhe me kulli. Qo se i zotit duhet me mlonë mu me marru që të kapesh ke fjallët e mija, zotit analist. Jo, duke atës gënjeshta që doli që kishë për mdojnë kuqe. Okej, se nuk e ki nërman me bo analist, por no. A marrove? Le, po ta mbarrove. Jo, a marrove? Po, Amarove. Ha, thuaj. Tani për sa i përket Lolës kur vjen puna me të ngulë, unë ngul loj.
Dhe ajo që thash unë ka qenë e vërtet. Nuk ka qenë as pak Lola që ka pasi ka dalë në gjillë. Sepse Lola i kam qef ushimet e veta, ku ka ardhë puna që ne kena ongër gjillën e ditës ose gjillën që kena përgatit, ajo ka ongër diçka më ekstra dhe ushime që i ka nda vetëm për vetën e vetë nga buxheti i përgjithshëm. Jo, gënjen, shpif, ti, shpif. Përveç me... Përveç me ndimi... Përveç me ndimi tim, atë me ndime ka nda dhe shumë banor tjerë, dhe është ngritë si problematik në shpi. Ose ti, ti a intrigant i shpis që i shpif gjërat. Vërë puna për mos mirë njohës. Je mos mirë njohës. Ke qenë ti i pari. Ullo trajë të ullo. Ani gjo. Tjetë për mos mirë njohës, ke qenë ti i pari aty. Jo, ti e. Se ke ofendu Lollën shumë rëndë. E nxorën nga vetja, e bone me flak me godujti, shkove u ankove për me heq finalen, dhe kur vje puna su tregove as burr, su tregove as burr me e që deri fun, shkove i kërkove falje, e bona për shkove. Po e boni i gjotë që e deri fun. Nuk ishte intriga ime, ti e mos mirë njës, ishte njërz me këmë, ishte njërz me këmë, i njëri super mashtrus i shtirur, a kupton, ti shtirësh, Keni mashtrusi, ofendon, e kuptum. Vllai mënyrë të fliçt ai ke. Edhe për mua se ki meritu finalen, proç ma bë. Ja vetë mikrofon as aty. Atëherë, ju gënoi, ju më ndajë 1 minutë në ulë. Keni me podcast, ka bërë me mikrofonin. Merrem se me podcast. Merrem unë herë. Merrem se me podcast jam këtu. Merrem. Ja bën një mikrofon. Filin pito. Çati merrem. Kapsut, kopsit, shko mërë. Albia stoni në kalip. Përre, do nësë jepë në kurë mu. Që pas më ndimi ta. Nësë jepë mu. Ka ka bu një vend. Qëtë, Albiosit? Ja. Po? Keni ka qenë devijues i lojës, sëpse ka mujtë me lujtë një lojë shumë bukur. Në momentin që është futë, unë e kuptoja e qështën emocioni, po ka ka bu, sëpse keni përparsin krasim e të tjerët. Ka qenë djali seksi i shpis, që ka mujnë në përdor me konë ka dasht, pa marë prasysh Albionës që e ka pas për jashtë, mirë po Albionë është një tip që... Një ljutër, e ka qenë gjishtin e mesë të që apranoj vë në pa. Jemi një randë, qam ju tha një një kokra një randëve. Pas po sheni. Sinqere që një një randë. Pas po sheni. A do të një thoni një randë, kësi mu me kene? Kaq? O kik? Bal. Në aspekt, kjo ka qenë, si që thasht, ka qenë i vetmi që ka mujnë në përdur, a djallën e poshëm, që ka mujnë me tërhek shumë vajza, femra brenda saj shpije, dhe ka mujnë me tërhek shumë votuse për para vetës. Po, kjo kaldoj që qatë loj e ka lujtë edhe si po, ka dhe? Po, pra, po, gaboj, si kështë onë i di si i djekë, so? Që stame, gaboj, për vetme në arsyje, sepse e rikthej prap, Albionën për para. E kthej Albionën e lypje. Dhe, kishkon keni pa Albionën, po ja thamë sënë sinqeresht, sa ti do të djekë, sinqeresht keni ish dominus, por që kenin, ja djekit lojen, sultanesh aktu për para, a e shep për para, a drejtësia mamin, sultanesha ja hupi lojen. Se të fëqia ka hunë sultanesha lojen, kur ndërko keni ka qena i që ka kërku vetë sultaneshen. Nuk avokati, unë po analizoj fjallën tënde, jetu ke ja fut kotin këto momente, se e ka kërku keni vetë Albionën, dhe nuk ka vajta Albiona me kërku keni me i thënë produksionin fustin brënda, se mdo keni. Po keni ka kërku Albionën. Që ka për e disë aty kam qënë, aty kam qënë. Ti qëto kur, s'ka në vend s'ki qënë ti, s'ka në vend s'ki qënë ti. Unë aty kam qënë, Këta kenin, ju kanë rakë kjo këtu, e kjo këtu me budalat qëtë veta, ja kanë nuk pëllojës, ja kanë nuk pëllojës të zëndisë. Dhe më tonë ti me ndonë që dashunia që ka ndaj Albionës, edhe mungesa saj, si dhe përqimin ja kanë nuk pëllojën që unë ja kam thonë kenin, ja kam thonë kenin, koridor, dhe ta pranar, që ja kanë nuk pëllojën kenin. Problemi që ndronë që kika jo që ja fut kotë, për nuk tja zbëja në rinë farë, se pa e punës, nuk ka se qimi, një sekund do të pëllojë, po një sekund të flasë, ka qenë njërë ndërmash i vetë mi bukur dhe beqar, që jetë i ki pas me prekodisa për jashtë, dhe ka mujnë me tërhek tërna, ka ndarë të dy lejdit që të njëra vesh nasë ka përpush, ja ka nuk lojë. Kika, kuptum, kuptum. Mi avdit ndjeni atë këtë në vëdëve. Qishë po tuti? Se e ka u gjithë. Se e ka u gjithë. Se e ka u gjithë. Se e ka u gjithë.
mundet ta përfundoj. Gluje këtu kur të dyja kurva. Ja ka hukë çiqi dashnin para lojës. Ja ka hukë. Ani, por për dashnin do të bëjmë. Këtë sa në dile për dashnin. Ka të vol palive. O ju si një sekond. Po ti kuptuam. Bash me këto ja ka hukë loja. Na intereson. Po unë do la jashtë për atë. Si ka pishur lojën. Mos jep mikrofonin. Mos jep. Si as. Unë do la jashtë me keni. Mos jep merë mikrofonin. Do la jashtë me keni. Se ti nuk je për analist, nuk je. Kan prur kot këtu. Kush prej, jo vesh prej ti diçka. Sa vim puna kenit? Jo mua s'sa na kërkuin, ose di pse je nxeka shumë e burrës po të marr vesh. Nuk e kuptoj pse me keni. Tamani atë ça thash. Do si ka diet për shkakun tan. O ti, o ti. O ki. Ti më shumë se, ai nuk ti më shumë se ti ato. Ki ka e kaptoje për ty. Ki ka. Balon. Ku e ka? Ku e hupi? O ki. Kë finale vesh kë? Kjo i ka di lota se u sa finale. Kjo i ka di mundi. Po dhe kjo është finale kjo është. Sa për të apo me shpati? A është halo? A është halo mrena? Sa për të shpati? Halo mrena? Sukri luja, halo! Publiku e ka votu se janë kumë bashk. Edhe qatë simpatizon, simpatizon, njerë që ka fitu. Ti për këtën që ata që me thonë? Gomë, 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 e kuptum. O kry, e kuptum. Ta lutem, më mund. Ja, s'm lëni me fol valla. Se nuk po bëni analizën kur ta përfundoj unë. O Ikle, unë bija se marrove pyetjen, nuk jem tem. Unë me punë kësaj ja shpjegu. A vani ja shpjegu? Kurna. Çere. Zot. Kika po thot, do të thonë që Kenet ja ka hub lojën Albionin. Albiona, nuk është e vërtetë. Se këto dy janë ndeshur mes vete. Po. A po den çysh? Edhe tashti. Kjo i ka ndihmu Kenet shumë. Po. E ka votu publiku nga jashtë. E ka fituar një publik. Tash që ka një sezon tjetër, ato e shohin që keni u kon me Albionin bashk. Edhe çaj publik e kohalo çat publik keni, edhe për çta është finale sot. Po këta i kur është ty këta janë të ndom, nuk janë bashk. Po lidhe po publiku nga jashtë ka fituar shkoki kur janë bashk. Ta marrim edhe. Jo, ju lutem. Asnjë. Ai lepokis po lepokis. Jo, lutem s'ka fol Albion ende. Albionin e du mendimin edhe mandej keni detaj. Hajde tash Albionin sa po fol. Hajde. Balon kur u hi keni këtu, jena kont ndomna. Po deri sa ma ka përmen keni emrin mu, pavarësisht lojës 5 që ka bon, s'kum reagu as njëherë, as në produksion, as më rana mi fol këti prej regjis ose na i mesaj në mese. Kërra e poki, hërë. O kik, a ma në burë si njërë. Ej, a ka mu si ti e... Kurna. Edhe nuk mundet me thonë as kjo zotnia për mas që kum diku në lojën e kenit, as kërkush, se për deri sa s'ma ka përmen keni emrin mu, unë s'kum reagu as njëherë. Kur kjo ka dojnë me ma përmen emrin mu, edhe kur kum po të arsyshme që jenë munu persona si Albiosi, mi a zonë krytë këtina, kum reagu në. Përgjesh më tash, e kuptova, përgjesh më tash. Ti për tu, unë ndërprej emisionin. Ndërpreje, se si po full për Albiosi, na i dorën kështo. Ama mikrofonin. Valon, veç pak. Prime, ja jep ja Albiosit mikrofonin se ton kuhën në ta kryo lupo mikrofonin. Jo më rëburë sa të aprish emisionin. E po kalcaj. E foli shka pat. Ditën e mirë. Gjithë keni foli është Albion atë foli. Po hajtë, më falë qëtë. Albion, po thu që kur është fut kujni keni qenë ndo. Po. Edhe po thu që kur ma ka përmenë emnin, ti ki fillu me i pru mesajë. Une keni ma... Prej tjerë, ki fillu me i pru mesajë. A do të thot kjo që i një bo bashkë, ki pujt një mesajë për ti për mo bo bashkë? Jo, kësë do të thot që, o kik, po rrimur burë rahat në venin tonë se si jenë lidhje kërkati këto. Ty ma shumë të paska djek, ty mërë që kumë reagune se keni të burë. Albion, a e të full me mua me kike? Nuk është që jena bashkuna me kenin, po puna është që kur i kumë një unë intriga që jenë mënu mja bo kenit mrena, kumë dosh me reagu dhe fjalla parë që i kumë thonë kenit, është mësë me bo lojt poshtër. Se kjo është i oftë vetë me bo lojnë që shdojt me bo. Si kam vytë asë njona prej aty në lojnav. Dë me thoni, ti me ndonë që kjo ka bo lojt poshtër? Po, ka bo. Menimi jam që ashtu konë. Edhe mesajji e që kjo ashtu bo... Nuk ka dollë aty me loj loj femne, me loj loj... Mesajji i jetë që kjo ashtu bo lojt poshtër, ti ka jopë me kuptu që ashtu bo lojt poshtër. Kush i ka dhënë mesazh që është të boloj të poshtër? Ti. Se veç pak, jëmë konën e para që ja këmë thonë tina që është të boloj të poshtër. Banorët edhe pse së më ka njoftë mu asë një atë mrena, mos ma linit ashë mu,
Përderisa u përmend rasti jam sa të mbran, nuk është ashtu që më ka njoft mu dikush kur më ka përmend keni, kur ja u ka kallzu situatën që kena pas ata keti kanë thon keni të bile në rastet na shtë që su dasht, e kanë gjiku pse ti ja ke bo kështu, bile dhe Klea në fakt që Klea i kanë e gjithë në kra kenit, i ka thon ti nuk je që shtuat se e ke bo dikon tjetër mu lëndu, bla bla me loja që i ke bo, e po del po kapësh kështu po bën loj. Më lëndu ti ku jeni të ndon? Po pse duhet, pse po më thoni që unë kum përmend një parë? Po sepse ti ja ke dërguar para një mesazh që thonë. Jo, mos e ky mesazh të para i ka marrë banorëve mrana, jo prej meje. Ti ja ke dërguar një mesazh që thonë nuk ka gjë të shkaloj. O Valon. Kujtohet si sa dai mesazh. O Valon, unë kur të ditë diel. O Valon. O Valon. Ditë diel. Ne krytash as po mlani. Edhe ti e din shumë mirë se kur unë kum fol prej këto prej produksionit. Po di çfarë moderatori e vurr. Ja fjalën me fol tash fol ti. A më të ngutë ja këta? Ti mos fal shuj. Po mundon marrësh tu sa në panidhje. Ja ka humbë djalit loje, nuk kry puna. Ne ta pranojnë. Okej. E kuptum deri tash. Pyetja është kjo. Ata ka humbë lojën Albiona. S'menoj se ma ka humbë lojën Albiona. Sepse unë jam gjyku edhe nga publiku, para se me ma qu Albiona të vojës, ka pas shumë mesazhe ekspres që ma kanë qu, dhe ju thash që erdi një farë periudhe që menova që dashnia është më rëndësishme se loja, e ke parasysh? Një minutë. Po ti sans ka dash ka ke folë o kikë mës ma e këtë rungës. Se pa pikën e lidhës jetë të folë, a jetë unë i. Bile të ja, keni hup, loja, ja, unë kom ashtë të disa mundëm që to, ja, ke hup, loja, ja, ke hup, loja, ja, ke hup, pranaje, i ka dhe Albiona. Kështë kom fitus, po jera, ke, ki që për loja, pash me këtë kra. Kërë kështë ja ka përqy lojën ti që e ka bo. Se këtë publikë, ku, me që ke bërë, me që ke bërë, po që ke bërë, me sa, me se ke bërë, që në bërë, ja Që pja që ti pyti da shumë në ti për ty. Pa të ty dhe në të armare. Ty dhe në të armare. Jo, ja ti u pjoje, ja ti u pjoje. Kika. Maje. Oke. Albion. Po jo, maje, ti që fitu së rrëmë. Lëri, lëri, lëri. Maje. Lëri, ka më vendu i vogë lë i madhë. Që të më kalëzën. Oke, e kuptu. Po jo, mërë sa i ko interesat e vogë. Lëri, veta për kalëzën. Zëntime, si jam për analiza, ta, e para ja nise, dy herë vetë mja ki folë. Jam shumë dakord, për analiza dhe këto akuzat që më bëjnë të lojë persona shajlatan, në këto emision janë shajlatan, se për mua janë shajlatan komplet, që kjene thot, jem mash, kjo dhe shajlatani që kajqë. Ketë që e kleja për t'u jadhoni, më thove ma herët analisti dop, ma i dopti. Ketë që e në kleja për t'u, interesant, bravo. Ma i mira i, queen kleja i, Stanin. Kur bon në akus të dejt për dejt nga një personi duhet kesh fakt. Ti nuk e asin loj fakt me më thënë mu jemash. Asaj, ketë që. Fare, fare. As ti për mas, as ti tjetër t'mi amoj t'krojnë në t'ina, e ti shumë mirë. Jo, për kumar për shumë samet, mos falësh Nuk jam të bot mirin, nuk jam të bot, ti je të bot, avokatin e kejnë. Që je ke pëlqim të Albionës, ti mos bëjt mirin, vetëm ti jo. Vetëm ti jo, ti ke pëlqim të Albionës, e ke pa unë emision në dy emision e rjesht, dakor, ti mos më kego mua, vetëm ti s'ke drejt. Ti s'ke drejt fare me po. A, okej, okej, o shumë e vërtet. Absolut, në mënyrë kategorike jo, ty jo. Kus mama mjetin në kam dikuj na joj, kus jeti, kus jeti. Jo, me nuk tha ty. O, nuk tha ty, o, e Albiona. Kus je, kemi kanë të kujna e jo. Kus je, ka tha ty. Nuk tha me. Po jo, mërë e bërë. Ti me i tha guditja u. Kus je, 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 kus je,
të fort, vinesh të fort për ofendim. Sepse në Europë kemi mendimin e vet. Ti familjeni kishin me intriga të tua Franci. Po Albion, hajde më ulë çat nxjerrin këta nga vetë. Po jo, mra, s'u bë kur ajo. Kika ka dalë për mua apo më ka? Drejt. Plotësisht të drejt. Po s'do më ulë. Po nuk tha ti e ul me. Po s'do më ulë. Po s'do më ulë. Po s'do më ulë. Po s'do më ulë. Ullu që atë. Nuk do më ullë. Ki ka flet një realitet e ti që realitet. Po si e tu ni. Po së shumë interesu nuk do më ullë. Po nije. Ku shë shajmën me argojnë atë mërë. Po pejtë me se si e tu marrë. Nuk do me najtë, heq nuk do me najtë. Bra, ka atë për mu këta për. E, s'ku marrë për kërkon ik. Ullu atë. Letrina i mesh me atë. Po ti dy lidhje me kësë kjo kik. Po ti për fjallë, për fjallë të këtit për mik mu të ashtë. E, une i kësë, s'ju marrë dhe në këtu nivel me dhe ati loj loj. Po mi pata shi i provokim që të boni të për ikësit. A ka atë për mua për kikë? A, nuk du me nejtë. Po mi ma shumë s'du me nejtë. Shumë i e më shreftë. Regull dhe në fare, valon. S'kon që me bon, ikon kjo mu për kikë, të fëtë kikës. Nuk ullna, nuk po si e të ngu. Po si jam të asë nuk du me ngu, se fjallë që i folaj, nuk ka lidhe heq. A kive? O, nuk du me ngu, po s'po du me ngu, mërë, nuk po du me ngu. Nuk po du me ngu. Po ngo me njerë vi që ngoj, he? Ani shko, po ngo. Po s'du me ngu, sa për muaj, për diri sa është vetë i orë në karik, me kejt neve nuk ka gu zëmi që mi thonë dikujna, i ullt pa i ullt. Kush është taj mënaj, kush është taj? Nuk tha i ullt, tha goditje e ullt. O, sështë të me interesu, janë tullt, tha, tullt, tullt, s'po, he. Oshë goditje e ullt, tha. Ti që një inolt, s'kishe pas venk të heq. Kështu që veç është shdo të mo. Ej. Hajde kanë qovin, ha, në ta. Nga se në njëm të ikë për zotë, kisha më shumë qef marë, valon, ma bëja lalë, pasha zotin, në përë. Thank you.